Pronari një biznesi në Tiranë ka hapur një grop në lulishtën e përbashkët të një pallati duke futur në ndhej një depozit gazi 1000 litra. Rasti është denoncuar nga banorët e pallatit pranë maternitetit të ri në kryeqytet në platformën online të bashkëqeverisjes shqipria.duam.al. Në takimin e përjavshëm në kryeministri në prezencën e kreut të qeverisë Edi Rama, rastin e prezantoi një nga banorët që mori hapin ta denoncojë rastin në platformë, duke marrë zgjidhje brenda ditës, ku me ndërhyrjen e institucioneve depozita u hoq nga lulishtja ku ishte gruposur. Është hequr depozita në mënyrë rekord, brenda një ditë e gjysëm. Në emër të gjithë banorëve, falenderoj kryeministrin për këtë mundësi. Ishim shumë skeptik, shumë banorat jemi thoshin mos se ndërmerr këtë punë sepse nuk ja del dot. Gjithëtakimit u trajtuan dhe rastet të zgjidhura të përllogaritjes së pensioneve, ku kreu i qeverisë deklaroi se të gjithë pensionistët do t'i marrin lekët që u janë mohuar. Ne jemi shumë të angazhuar në këtë skuadër të platformës për t'i ardhur ndihmë të gjithë pensionistëve që kanë nevojë për rilogaritjen e pensionit. Të gjitha ato lekë të mohuara në disa vite vinë më njëherë, edhe kjo e shlyen deri diku detyrimin moral të shtetit ndaj pensionistëve. Kryeministri Rama u ka bërthyer qytetarëve që për çdo problem që do të kenë do të drejtohen tek platforma, pasi do të marrin zgjidhje brenda 10 ditëve.